Rikthehemi në këtë pjesë të dytë të Insider, do të diskutojmë më gjerësisht për buxhetin, për shëndetësinë dhe prioritetet e vitit të ardhshëm. Në total e diskutuam që ka një rritje të lehtë të buxhetit të shëndetësisë këtë vit, edhe pse në raport me GDP-n është në një rënje krahasuar edhe me vitin 2023. Kujdesi parësor merr më pak para 7.8 miliard nga 8.3 vitin e shkuar. Kujdesi dytësor rriten lehtësisht fondet ashtu sikurse për shëndetin publik, por edhe për kujdesin social, të cilin e kemi përfshirë për efekt të Ministrisë së Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale. Rritja pagave është aspekti kryesor edhe në këtë rast. 22.000 punonjës të shëndetësisë pritet që të marrin një pjesën e dytë të rritjes, një pjesën kryesore të kësaj rritje. Nga 26 deri në 34% do të jetë rritja sipas programit buxhetor afatmesëm. Infermierët sipas kryeministrit do të kenë një rritje me 15.000 lekë të vit dhe pritet që të ndodhë në periudhën prill-korrik 2024. Investimet kryesore kemi marrë disa prej tyre, kryesoret me vlerën më të madhe të shpenzimeve në shëndetësi, rikonstruksioni dhe ndërtimi godinës në maternitetin Bretresha Geraldine, godina re laboratorëve të Institutit të Shëndetit Publik, rikonstruksioni disa qendrave shëndetësore, një projekt që prek disa qendra shëndetësore në të gjitha rrethet në Shqipëri, rikonstruksioni spitalit Dibërs, rikonstruksioni i poliklinikës Elbasanit, i spitalit Gjirokastër dhe i poliklinikës së Durrësit. Këto janë lista e investimeve kryesore, ndërsa pritet që të arrihet krahas rritjes së numrit të mbulimit të universal, që do të thotë rritja e numrit vizitave, check-upit, ket 475.000 të kontrolluar çdo vit, recetat e rimbursimit 400.000 individ të cilët marrin pikërisht këto receta të tilla, rimbursimi fishave diabetit rritet nga 45.000 në 52.000 pikërisht raste, pacientë të trajtuar nga 330.000 në 405.000, dializa nga 1.442.000 persona të cilët e kryen atë me periodicitet caktuar në të shkojnë në 1.570, koha reagimit të urgjencës nga 18 minuta në 15 minuta, një reduktim deri në vitin 2026 me 3 minuta dhe si dhe koha e pritjes për ekzaminime të rëndësishme 13 ditë sot për të bërë një kontroll të rëndësishëm. Këtu flasim për skanera edhe çdo praktikisht kontroll tjetër, të shkojnë 9 ditë kohë pritje në fund të vitit 2026. Por jo vetëm, do të ketë edhe një zë të rëndësishëm shpenzimet për koncesionet, të cilët edhe këtë vit marrin një peshë të rëndësishme, në total 5.4 miliard lek apo gati 50 milion euro, laboratorët 1.8 miliard, sterilizimi 1.7 miliard lek, dializa me 920 milion dhe check-upi 876 milion lek. Të gjitha këto zëra janë në rritje krahasuar me vitin 2023. Së fundmi shpenzimet për shëndetësinë. Shteti ka 2.84% në raport me GDP-n, pjesa tjetër detyrohet që të mbulohet nga JP nga qytetarët shqiptar. Në 3.8% GDP-s janë shpenzimet e tyre të llogaritura sipas Bankës Botërore dhe të dhënave të organizatave botërore të shëndetësisë, ku shpenzimet nga JP janë ndër shtetet më të larta në botë krahasueshme me vendet në Afrikë ku pjesa kryesore shkon për ilaçe. Por do diskutojmë tani më gjerësisht për shëndetësinë me të ftuarit tanë në studio. Na bashkohet në intervistë zoti Ilir Ali Mehmeti, mjek i mirënjohur, epidemiolog dhe endokrinolog. Faleminderit që jeni me ne. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesë. Dua që të pyes fillimisht për buxhetin në tërësi. Kemi një rënje të lehtë të shpenzimeve për shëndetësinë krahasuar në raport me GDP-n, krahasuar me një periudhë gjatë kohore. Duhet jemi të pakënaqur, shumë të pakënaqur? Sa e shoh këtë llogarizje, pyetja ime është, kjo llogari është bërë nga poshtë lart apo është bërë nga lart poshtë? Kush është diferenca? Diferenca është, nëse e bëjmë nga poshtë lart, ne shohim për çfarë kemi nevojë, çfarë mund të ofrojmë, këto i mbledhim dhe kjo bën një shifër X që llogarisin ekonomistët, pastaj se nuk merret mjeku me ditë sa kushton një fishë e tjerë. Po thotë un kaq kam kaq persona me diabet, kaq për tyre ka nevojë për kaq fisha në ditë, herë 365, mund bëj një total. Tani ti si ministri prokuroj. Se sa lek i blen ti, ndoshta ti mund blesh më shumë, ndoshta i blen më lirë, sepse ne e dim ke parimi që kur blen sasi më të mëdha, ndoshta mund të kesh ulje çmimin për njësi. Pra janë diskutime të tjera. Un këtu shoh një diskutim nga lart poshtë. Kush është diskutimi, është i gabuar? Kur është diskutimi nga lart poshtë? Në diskutimin nga lart poshtë është që unë kaq lek kam, çfarë do bëj me këto lek? Ky është një diskutim shumë primitiv. Diskutimi duhet të ishte, unë çfarë prioritetesh kam? Kisha smundjet infektive, qartësisht kishim smundjet infektive problem. Çfarë ishte rëndësishme smundje për shëndetin publik? Po të hapni sot profesionet e rregulluara në Republikën e Shqipërisë, profesionistët e shëndetit publik nuk janë ke profesionet e rregulluara. Një firmë ministri mjafton. Për të qenë profesion të rregulluar për të krijuar urdhrin e profesionistëve të shëndetit publik, nuk ka. Nuk do as i buxhet për ta bërë. Por nuk ka.
Se do të thotë që nuk ka një interes këtë drejtim. Dhe unë vura re aty që diferenca e kështetit publik po thuajsisht 4-1, 4-2. Megjithatë kemi investime ndër vite në godina të re, blerje pajisje. Godina nuk të ndalon të infektohesh. Investo sa duash ti në godina, investo sa duash në fjalë e tjera e tjera. Po të ndodhë një situatë atill, do duhet që të futesh një fuqi njerëzore dhe do duhet të kesh mekanizma se si të shkosh aty. Ato mekanizma kushtojnë. Dhe ato mekanizma nuk janë të reflektuar aty. Pra që do të thot, ajo mbetet njësoj. Dhe ne themi gjithmonë, parandalosh është më të lehtë, më mirë se të kurosh, dhe të parandalosh do të thot të heqësh një sër shpenzimesh që do duhen nesër për kurim. Unë çfarë vuajë një diçka se u qujt si arritje aty, jo si arritje, po si objektiv. 24-26, do shtohen numrat e njerëzve në dializ. Do shtohen numrat e njerëzve të smurë, se kshu i bjen. Pra, ke si objektiv që ti shtosh. Nuk shkon. Minimalisht do i ndalësh, se ndoshta s'ke çfarë di bër, po minimalisht do i ndalësh që fillosh të parandalosh që të mos ketë nevojë njerëz që të shkojnë dializ. Si do e bësh këtë? Duke investuar ke dytësori, ke tretësori, apo duke investuar ke parsori? Shiveni parsorin sa e keni. Shëndeti parsor është i pari, prandaj quhet parsor. Ndërkohë që investimi është krejtësisht minimal aty. Investimi nuk është një çudi, se shumë shtete kanë kështu, se mos duket sikur është vetëm Shqipëria, se ta themi. Kjo është një problem i madh, sepse kur personi vjen i smurë rënd, ka edhe kosto më të lartë për t'u trajtuar. Ne nuk kemi interes të kemi persona të smurë, kemi interes të kemi persona të shëndetshëm, sikur ta shtynim pak këtë kohën e jetës së shëndetshme. Një tjetër indikator që s'keni në Shqipëri, ka një indikator kyç që quhet kostoja ose çmimi që do të donë willingness to pay WTP, që do të paguante shoqëria për një vit jetë pa paaftësi. Pra një vit jetë, shëndet i plot, jo thjesht vit jetë, po me shëndet plot, që quhet DALY, shkurt, DALY, Disability Adjusted Life Year. Nuk ka një indikator t'il në Shqipëri. Se kjo do të tregonte, pastaj, që ky intervent ja vlen të bëhet, dhe ky intervent si ja vlen të bëhet, është shumë i shtrenjtë për popullin shqiptar, ne kaq para kemi, nuk kemi Berlin, nuk kemi Londër, nuk kemi Paris. Ne me këto para që kemi, ne mund bëjmë këtë, këtë, këtë dhe këtë. Ndërkohë ne duam të shesim sikur bëjmë gjithçka. Dakor, me sa kuptoj me buxhetin tonë se bëjmë më mirë është të parandalojmë se sa të trajtojmë. Po kjo është absolute se kjo. Po kur jemi në kushtet që ne për vite me radhë ndoshta edhe sot mezi arrim të trajtojmë, jo më të arrim të parandalimin. Ndoshta do duhet që të ishte fokusi siç është tani me të drejtë tek ndërtimi i spitaleve tek pajisja me këto. Si do shkosh atje? Që ekzistojnë. Apo do pranosh që gjithmonë do jemi të humbur, gjithmonë do jemi ke trajtimin, vjen keq ke parandalim. Do fillosh do shkosh apo jo? Dhe do fillosh do shkosh fillimisht duke gjetë hapësira. Dhe ju a garantojmë këtë Shqipërinë tonë, kemi shumë hapësira për të bërë, sepse a kemi probleme ne me gjetë probleme dal ke rruga? Shkoni ju provoni, shkoni në Francë, në Angli, në Kanada. Sistemi është se duhet lodhe shumë që të fillosh gjesh meta si mund ta rregulloj kushton shumë ato, se janë rregullime shumë të imta. Ktu kanë jam adhore. Unë ju thash mjafton një firmë ministri që të krijojë urdhën e psikologut. E ndjes e shëndet publik. Nice. Dhe profesionistët e kështetit publik të jetë një profesion i rregulluar me ligj. Sepse po diplomojmë specialistë të shëndetit publik në mënyrë të vazhdueshme, kemi filluar që në 2013 ne këndej me bachelor dhe master, sepse kam filluar në 2008, në 2013 kam marrë brezi parë. Marroj nga 30 veta në vit, 10 vjet kam marrë 300 vet. E kupton një ushtrim me 300 vet, si do na kishte ndihmuar gjatë pandemisë? Kurse këta nuk janë, sepse nuk njihen. Si të këtill, nuk është një profesion rregulluar me ligj. Nëse për ta kaluar pak dhe kjo ishte pas i lek. Dhe kjo s'donte lek. Pra, këtu ke ne, ke gjëra që mund të bësh dhe pa para fare, po që fillojnë bëjnë diferencë të madhe. Dhe fillo punsoj këta njerëz, se janë punojnës të mrekullueshëm terreni. Gjëve që neve na mungonte. Dhe sot e kësaj dite neve kemi ta shoqëruar epidemiolog, thonjza, po të shihim diplomat e tyre nuk janë për epidemiologji. Janë infeksionist, patjetër shumë të mirë, të mrekullueshëm, po epidemiolog nuk janë. Se nuk kanë atë ndryshim. Në Shqipëri nuk bëhet as diferenca ndërmjet shëndetit publik dhe epidemiologjisë, nuk e din diferencën. Pra, mjafton që ngatrojnë këto dy koncepte bashkë për të kuptuar që këtu skuptohen të dy gjëra. Do ju jap një diçka më shumë. Jemi popullat që po plaket neve? Me një ritëm dramatik, më themi. Absolutisht. Ku e kemi geriatrinë? Shërbimi geriatrisë është shërbimi i shëndetit për moshat e vjetra, si pediatria është për moshat fëminore. Geriatria është për... Pse mos të krijojmë geriatrin? Hajde krijojmë geriatrin. Jemi dakord, po bëjnë spitale, po bëjnë... Prodhohet geriatria. Ku ka një program transplantës Shqipëria? Hajde bëjmë një program transplantës.
ku ka, doni të shkoni ke inovacione, ku ke një program gjenetik për një tufë me smundjet ndryshme. Pra ka shumë për të bërë, pa tjetër disa kushtojnë mesatarisht, disa nuk kushtojnë fare. Po ka një spektër gjërgjër. Dakor, për ligji parë në ekonomisht, të shirat janë të pafundme dhe mundësit janë të kufizuara. Vjen shëndetësia e para pas të ekonomia, se pa jetë dhe pa shëndet nuk ka ekonomi. Pa para nuk ka shëndetësia. Pa njerëz nuk ka kush ta xhiroj ekonominë. Pos pa të njerëz nuk ka kush xhiron ekonominë. Këta janë të parët, vijnë njerëzit të parët, pastaj vjen çdo gjë tjetër. Bardhi, duke vlerësuar doktor Ilirin, do të shpjegoj pak mekanizmin, meqense jemi në profesione të ndryshme dhe unë vlerësoj pjesën profesionale të doktorit, po meqense i nisi i fjalin e parë me atë kapilaritetin mbi bazën e cilët artohet një buxhet. Pra, vjen nga poshtë lart apo duhet vi nga lart poshtë. Rregulli i ndërruar doktor është që Ministri i Financave, që është autoriteti që e detyron ligjit të merret me ligjin organik të buxhetit, që në datën 3 janar që hap thesarin për vitin që vjen, i porosit të gjitha institucionet që janë pjesë e qeverisjes që të sjellin të gjitha propozimet për buxhetin e vitit që vjen. Pra në 3 janar të 2024 do të vi shkresa për institucionet tuaja që thot për 25-ën. Plus edhe ne e debatuam pak më parë që kemi dhe buxhetin e fatmesëm 2024-2026 dhe Angelo me drejtë përmendi ato tregusit, po ato tregusit që përmendën janë për 3 vite, pra do arrihen mbas 3 vite sepse është projekti i fatmesëm. Kështu që të gjitha institucionet që kanë të drejtë të propozojnë për buxhetin e vitit që vjen, janë të detyruar pikërisht të gjejnë atë kapitalitet që vjen, po them që nga katedra juaj, po them që nga laboratori juaj kështu me radhë. Dhe ministrisë së linjës duhet t'i afrojnë pikërisht nevojat dhe kërkesat emergjente që duhet ketë një sektor apo një sektor tjetër. Kjo nuk ndodh vetëm në mjekësi, kjo ndodh në çdo sektor të ekonomisë. Edhe tek bujësia po doni, edhe tek frutikultura, edhe kudo, në çdo vend sepse ministrit janë të detyruara që të marrin pikërisht të background me qëllim që në thesin e madh që krijohet si rezultat të tyre fiskale të një viti dhe që menaxhohet aktualisht nga Ministria e Financave, të kenë mundësi të bëjnë këtë ndarje që asnjë s'ka kënaqur asnjë. Në vite se ka kënaqur. Unë të thash kam qenë vetë pjesë e Ministrisë së Financave dhe kam parë që edhe atëherë kur mendoi që e kemi kënaqur doktor Ilirin thoshin jo, doktor Ilir kërkon prap. Unë sapo përmenda pak më përpara në studio që Zëvendës kryeministra nuk është e kënaqur me buxhetin e vitit 2024. Ministra e bujësisë nuk është totalisht e kënaqur me buxhetin e bujësisë. Ministra e arsimit ishte e pakënaqur me buxhetin e Ministrisë së Arsimit. Për të vajtur deri tek Radio dhe Televizion Shqiptar që ishte i pakënaqur. Do dalë edhe Ministri i Financave i pakënaqur me buxhetin e tij. Ka dalë. Mos mërzit, ka dalë sepse realisht po ti jesh në ato tavolinat e vogla që bën, ka thënë që unë kisha nevojë për më shumë investime në filan vend. Po nuk është kjo çështja. Çështja është që ne duhet të punojmë në dy drejtime. Drejtimi i parë është që ne duhet t'i afrohemi rajonit për sa i përket raportit të tyrave fiskale në raport me prodhimin e përditshëm bruto, pra të mos e kemi 27 siç e kishim 26, 25, po të shkojmë te 36-ta, dhe kjo do të thotë mirë administrim fiskal dhe buxheton, dhe është pjesë prapë aseteve që ka njëra ministre po tjetra, dhe mbasi të sigurojmë pikërisht këtë, mbasi të luftojmë informalitetin, mbasi të luftojmë dhe një sër faktorësh të tjerë të kemi mundësi që të kemi një buxhet të shëndetshëm, një buxhet në cilin minimalisht të kënaqim kërkesat për dyra fiskale edhe për investime më pas. Shëndetësia. Unë ju thash që tendenca e dy viteve të fundit që në momentin që në prill të vitit kaluar qeveria artoi një strategji që kishte të bënte me strukturën e rreth pagave, krapa troqi vetëm nga pagat. U harxuan 8 miliardë nga taksa paguesi shqiptar në vitin 2023, do harxohen 11 miliardë të tjera nga taksa paguesi shqiptar në vitin 2024 me qëllim që të sigurohet të paktën një nivel i kënaqshëm i pagesës së këtyre institucioneve, sidomos të shëndetësisë, shëndetësia është në krye të erës, ka 68.2% rritje pagë në krasje me më përpara se ka asnjë sektor, presidenti ka 98%, po s'po flas vetëm për presidentin, me qëllim që të kishte mundësi që e para të afronte shërbim, e dyta të mos largohej nga vendi punës, se kemi problem shumë të madh me njerëzit që ikin në këtë sektor, e treta që të afronte një shërbim parsor që me drejt doktor Ilir e përmend, sepse pa shërbim parsor ne s'kemë ku shkojmë. Nëse ju thoni që ta parandalojmë për para se të mjekojmë, këtë thotë gjithë bota, po mënyra është që parandalojt vetëm duke investuar, vetëm duke gjithë para për të investuar për gjithë ato struktura që më drejtë përmendi doktor Ilir. Tani unë po them që duke qenë se janë të gjithë këta të pakënaqur nga buxheti, duke qenë se buxheti i këtij viti dhe i dy viteve të tjera, të paktën deri në vitin 2025 në prill, do të jetë ai buxhet që do të transformojë tërësisht nivelin e pagave të shumicës së strukturave, 185.000 janë njerëz që punojnë në administratë. Po duhet të mendoni këtë gjë tjetër. Në momentin që u rrit paga minimale nga 32 në 40.000 lekë dhe do rritet 45.000 lekë apo 60.000 lekë,
Para pak ditësh, guvernatori ju përmendi një shifër, që e tha prerë par guvernatori i Bankës Qendrore, i cili tha vetëm për efekt të këtij presioni që vinte nga rritja e pagës në vitin 2013 deri në këtë moment për 9 mujorin, paga në sektorin privat është rritur 15% mesatarisht. Ka sektor që ka rritur shumë sa kaq, por mesatarja është 15%. Pra, mendojeni që është një presion që vjen nga buxhetimi i sektorit publik, me qëllim që edhe sektori privat të mendojë tani më shumë për ata njerëz që kanë punë dhe që ne kemi patur probleme shumë të mëdha. Duke qenë dini që kemi patur probleme të mëdha me pagat edhe me informalitetin e pagave. Sepse nuk e di, po t'u jap shifra do befasoheni. Si ka mundësi që ne kemi tatim fitimin në vend parë sot? Ne themi që kompanitë kanë punuar, s'kan punëtorë, s'kan fituar. E keni në vitin 2022 shifrën më të madhe të arritur historikisht nga tatim fitimi kompanive i korporatave kështu më radh. Ka shumë elemente që duhen faktuar, edhe që duhen analizuar. Po te pjesa e Ministrisë së Shëndetësisë, siç e lamë përpara dhe te arsimi, unë jam që kërkesa, presioni duhet të vijë nga institucionet që janë nën varësitë të Ministrisë së Shëndetësisë. Ata janë ata që e dinë ku ju dhem plaga, ku çalojnë, dhe ata duhet të kërkojnë. Tani presioni deri në farmacë shkon. Unë e di që jo tash edhe me amendamentet që kanë bërë për shembull grupet politike, majtas apo djata, sepse i nderoj ato amendamente që kanë bërë për shkak të nevojës të kërkesës që ka. Po buxheti është një dhe i tërë dhe prioritetet, siç e kam thënë dhe e them gjithmonë, i ndan ai që ka pushtetin. Në momentin që s'ta pëlqejnë prioritetet, duhet të ndrojmë pushtetin, duhet të ndrojmë partinë, duhet të ndrojmë qeverinë. Kjo është rruga. Për të qendruar tek pjesa e rritjes pagave, elementi kryesor këtë buxhet, por që ndoshta prek më shumë mjekët edhe infermierët. Nuk mund të jetë kurseci një pagë e kënaqshme, megjithatë, sepse gjithmonë aspiratat janë për më shumë, për të pasur më shumë. Por kjo rritje pagash në shëndetësi mund të ndryshojë tani diçka, a mund të ndalë atë ritmin e madh të largimeve që kishim? Ah, okay, priket. Në radh par bi dakord me ka një shprehje të famshëm Kante. Thotë, jepi një njeriu gjithçka dhe direkt, ajo gjithçka nuk do të jetë më gjithçka, sepse do të dojë diçka më shumë. Kjo është filozofi e vjetër e natyrës njeriu. Përsa i përket pyetjes specifike, përgjigja është jo, pse? Sepse nuk targeton grupin që ikën. Targeton dy grupe që nuk ikën aq shumë. Që do thot mjekët specialist, patën një rritje vitin e kaluar, unë thash që do ta përgëzoja në qofse do ndodhte, do e përgëzoj me qofse ndodhi, pra i kthehen fjalës time, sepse njeriu një fjalë ka. Rritja për infermierët është paktën si e ndjej unë atë sistemin, është një rritje, se nga ana pikpamje së rritjes, dhe një lek me të rritë, është rritja, s'ka diskutim. Pyetja është a bën ndonjë diferencë ta tillë, sa që të ndrojë ky perceptim që ju sa po më thatë. Nuk duket se unë ndje shumë nga ky drejtim, dhe gjitha studimet neuroekonomike të regojnë që njeriu fillon dhe ndjen diçka si ndryshim kur ajo superon shifrën 30%. Këtë 30% që ka një lloj barriere, njeriu që bën një llogari dhe thot apo kjo, po për nëse kjo merr në arkun e 3 viteve është ai 30%. Ju mund ta merrni në arkun si të doni, po ai tjetri thot un kaq që kisha rrogën 150 bën kaq % e kësajt. Pastaj juve mund t'i bëni çfarë diskutimi doni, mbi këto për shembull bazohet edhe çmimi i rritjes duhanit. Nuk rritet asnjëherë këtë 30% ose sipër, sepse në atë moment njerëzit do fillonin dhe do ndalnin pirjen e duhanit. Dhe nuk e duan kët, e rrisin nga pak që ti të përshtatesh avash avash. Kjo është në të kundërt. Megjithatë, për ta parë këtë, mjafton të shohim se si do heci situata rrugës. Do zgjidhet apo nuk do zgjidhet problematika. Ajo që mua më shqetëson në këtë drejtim është që asnjë institucion zyrtar, qeveritar nuk ka bërë një studim për të kuptuar në terren çfarë nevojitej që këta mjekë, këta infermier mos ikin. Se ikin mjekë të përgjithshëm kryesisht, janë tre, nuk janë specialista, nuk janë infermier. Këta ikin kryesisht. Dhe këta nuk ishin të prekur nga kjo, por këta ishin të prekur nga i ligji famshëm që pezulloi gjykata kushtetuese pak ditë më parë, që duhet të qëndronin me detyrim, por nuk u tha asgjë që këtyre do mbështeteshin. Dhe kjo nuk kapat të target. Të vetmet studime që janë bërë nga shoqata, nga institutet ndërkombëtare. Friedrich Herbert Institute ka bërë një studim të rëndësishëm në 2018-ën. Ja ka paraqitë qeverisë, e ka dhënë konferencë për shtyp, nuk u bë asgjë me të. Aty është akoma, mund ta gjeni shumë lehtë. Ka pas ekspert pavarur që kanë bërë studimet e tyre. Tash ti është Konrad Adenauri, po bën studimin e vet. Por nuk është qeveria që e bën, për ta ditur me drejtë, sepse dikush mund të thotë, po ndoshta edhe me 90.000 lekë, ndoshta ishin të kënaqur dhe nuk iknin. Tash ti pse bëm 150 neve? Apo ndoshta mund të ishte 250. Pra duhet të kesh një lloj studimi për të kuptuar ku më shku, se parimi rritet, se nuk është gjë e keqe të rrisësh pagën, ky është parim bazë. Nuk kishte nevojë të bëjshë më shumë se fillorin për ta ditë këtë.
po përditur sa saktësisht dhe sa e zgjidh kjo problemin, kjo është gjë tjetër. Pse? Ju a them këtë për një arsye shumë thjesht. Neve gjithsej në sektorin shëndetësor shtetëror kemi afro 12.500 infermier. Si vjet në infermieri, në vit të parë, në shkallë republike janë regjistruar gati 4.000 infermier. 3 vjet zgjat shkolla infermierisë që 4 herë 3 bën 12. Ju mendoni që 12 që kemi neve si vjet për 3 vjet kanë dalë pension dhe është hap vendi për këta tjerët? Po ishin një pjesë, ishte një numër i madh llogaritur për të ikur, për të mos i kapur pikërisht kontrata. Këto, jo, infermier po themi, s'ka lidhje me kontratën. Ja ato janë mjekë të përgjithshëm. Ne po flasim për infermieri. Regjistrojnë 4.000 infermier në arsim shkollë të lartë si vjet. 4.000 vit në kaluam, 4.000 vitin që vjen. Do jenë 12.000 3 vjetë se ka që delë logaria, 4 e 3 bëjnë 12. Po, ku do punojnë këta 12? Se 12.000 vende ke punë kemi gjësenëve për infermier, ka që janë punësuar në sistemi shëndetësor shtetëror. Këto janë të projektuar gjithë për të hikur, që në fillim, që 18 vjeqa, se e dinë se ku po shkojnë, në një vënd ku nuk ka nevoj. Pra, nuk targeton të mos hiken, fakti 150.000 lekë shke infermierët, sepse aty ka një numër shumë të madhe. Ne prodhojmë shumë të e për infermierë se që duen Republikës Shqipërisë. Ne nuk prodhojmë mësues sa që duen Republikës Shqipërisë, po infermier prodhojmë, kemi një suficit të skajshëm. Mbi 20% e të regjistruarve në vit parë si vjet janë infermieri. Kuptoni çfarë diferencë është? Mësuesi është turp ta përmendin se është numër qesharak. Problemi e kishim më shumë ke mjekësia neve me mungesën e mjekëve. Kemi 193 mjek për 100.000 banorë, 260 shëndetësorë e rajonit, 360 BE. Kështu thot raporti me goj deklarata, nuk është e vërtetë kjo. Sepse nuk e kanë raportuar me as i vend. Ne jemi një shtet antar i Kombeve të Bashkuara dhe ne raportojmë në organizatën botërore të shëndetësisë të dhënat shëndetësore. Të dhënat shëndetësore të fundit që kemi raportuar këtë drejtim thonë 1.2 në vitin 2016 dhe prej 2 vitit 2016 ne kemi ndalur raportimin. Nuk raportojmë më. Këto 1.9 janë llogari që bëjmë neve. Tani nga 16 e mbrapa neve po na hikin mjekët apo po na vinë mjekët, se shkosh ka 1.2 e 1.9 do të thotë po të shtohen mjekët. Ndërkohë që ne kemi problemin e hikjes mjekëve, tashti neve s'do të ofendojmë inteligjencën e njëri tjetrit. Qartësisht jemi dhe ke ky 1.2 kemi qenë me shumë vite, kemi qenë edhe 10 vjet para, nuk kemi lëvizur. Më të ultit në Europë kemi qenë, pasi për 20 vjet. Se ke lexuar strategjinë për zhvillimin ekonomik dhe integrimin, e cila është vitin 2020-2030, dhe gjitha këto shifrat që tha aty janë aty. Po janë aty, po nuk janë organizatë botërore të shëndetësisë. Jo, janë ku duhet të raportojnë. Janë strategjia këtu te ne. Mund ta lexoj. Edhe pjesa që lidhet me nëse ka studim apo jo për pagat, është pjesë e strategjisë që është bërë për strukturën e pagave. Pra ka Ministri i Financave. Për sa i përket numrit mjekëve. Po kërkoja tani dhe thash po ta gjej do të dërgoj doktorin Liri. Për sa i përket numrit mjekëve. Nëse kemi shku nga 1.2 ke 1.9 dhe un kam dhënat e raportuara zyrtarisht. Dhe po e pjestimi shumë thjesht dhe del po a 1.2 që jo themun, se kam të dhënat spital për spital, qëndër për qëndër, total, mjek, jo, se kam të dhënat, po kam strategjin, kam e integrimit ekonomik, strategjin, strategjia rrjet nga ca tabela, dhe dikush duhet nga thotë shfar ndroj nga tabela, duhet parte strategjia, zyrtare ke strategjia. Unë them që është gënjeshtër atë. Ok, është drejta ju e të thonë. Jo, është drejta. Unë kam një Excel shumë të qartë me numrin e punonjësve dhe shumë mund t'i kërkoni këtë informacion borderos ministrisë sa paga paguani ju. Jo, këtu ka punuar një grup ekspertësh vendas dhe tuaj që kanë për strategjinë. Unë mendoj që i kanë dhënë varet cilat do të kanë mjekët të spitalit për shpendimi juaj. Neve marrim të dhënat që ne kemi. Dhe në këtë aspekt në 1.2 kemi qenë jetë e motë gjithmonë. Qofse nga 16 ta mbrapa filluam të rriteshim nga 1.2 në 1.9 i bie që neve na janë shtu mjekët. Nga 16-a e mbrapa. Përdorim logjikën e thjeshtë. Neve po na hiken apo po na vinë mjekët? Ne po na hikin mjekët, siç ku nga 1.2 në 1.9. Atëherë e dyta kush është? Ka hik popullata, se pjestohet për popullat kjo, se atëherë vetmja mundësi si ta rrish kjo është në Rusia, të shihë që shikojmë. Dakor? Pra e vetmja është mund na ketik popullata. Këto do ta zbulojmë censusin. Censusi ende s'është bër. Kështu që ne kemi dhëna 2011-ës të fatkejsisht dhe nuk mund të pjestojmë e gjë tjetër. Dhe dhe njerë po e them, aja 1.2, aja 1.9, kush po na dëgjoneve në këtë moment, në qofë se nuk kam mjek ajo zona vetë, ose intereson asa aja 29 apo 39 për 1.000, a i thotë, unë ke zona ime nuk kam mjek. Si doja bëj unë këtu? Ka dy metoda se si bëhet kjo. Metoda që unë do them tani, besoj është më e pranueshmja dhe nuk është thjesht sepse po e them unë, se unë e kam marrë nga rol modelet që janë përdorur në pjesën tjetër të Evropës, por edhe brenda Shqipërisë, që kanë qenë të suksesshme. Ka qenë mbështetja
e personelit shtetësor, si mbështetet, me anë ekonomike pa tjetër, por dhe me anë me ngritje profesionale, por dhe me anën sociale, që do të thotë kesh dhe sigurim punë. Pra po ndodhë një problem, një diçka kush të mbulon. Rumania, Bulgaria, Kroacia tentuan për përlitje ligjore të ndryshme, kishin të njëjtin hall si ne, nuk kemi vetmin ne që kemi këtë hall. Tentun, nuk ja dolën dot, jo se nuk tentun. Në fund fare ditës, ku shkun ke pa koncepti shumë i thjeshtë, ore zotëri duhet i mbështesësh ta njerëz dhe Rumania bëri rritjen më të madhe që ekziston dhe nga 1500 që 4000 euro direkt muaj mjeku. E çuditërisht nuk i kishin më mjek nga Rumania, 4000 euro nuk i marrin atje. Për ka, do llogarisësh dhe koston e jetesës vendit ku shkojnë. Dhe zgjidhi problemin. Brenda Shqipërisë ne kemi 127-ën. Unë do jap rol model shumë pozitiv. Urgjenca mjekësore kombëtare, nuk hikin mjekët nga ato. Pse hikin nga QSOT-ja, hikin nga qendra shëndetësore, nuk hikin nga 127-a. Pse nuk hikin? Po brenda Shqipërisë jemi. Po të njëjtit mjek shqiptar janë. Sa aty janë trajtuar ekonomikisht, siç po ju them unë. Janë trajtuar nga ana profesionale, nuk janë trajtuar nga unë, janë pjesë e strukturës, është tjetër kush drejtor. Janë të trajtuar nga ana e mbështetjes sociale. Pasi të mbaroj këtë mirat, se ka një pyetje interesante. Le ti marrim këto rol modele pozitive dhe le ti çojmë në dhe ti përshkallëzojmë, ti çojmë shkallë kombëtare, sepse është interesi të gjithëve ne që të kesh një sistem shëndetësor mbështetës kudo që të jetë. Sepse ai personi që sot mund të jetë 70 vjeç në një zonë, po na dëgjon tash ti. Një zonë pa mjek, qofse do presi këtë ligjin këtu, e zejmë se kushtetuesia kalon, e zejmë se shumë gjëra funksionojnë, do 6 vjet një mjek të formohet, mjekësi të përgjithshme, dhe do edhe 4 vjet specializim, 10. I bie që ai duhet presi 10 vjet. Na fal pak se presim se kemi një strategji kur ti të bësh 80 vjeç. Taksirat prit pak. Apo fillon ndryshimi direkt sot nëntor 2023-shit. Ndore kish. Buxhetin ne e hartojmë. Dhe nuk hartohet nga kërkesa, unë nuk jam dakord me ato. Duhet të fusësh dhe vizionin tënd. Duhet shtosh ekstra. Sepse një spital nuk mund të thot dot mendimin për një zonë ku s'ka qendër shëndetësore. S'ta jep dot, se thjesht thot duhet ta japi ai, po atje s'ka. S'ka kush ta jap. Do dhe vizioni gjithëpërfshirës, do dhe ombrellën, do dhe një njeri që thot çfarë duam të bëjmë ne këtu, për çfarë duam të marrim mend neve në menaxhimin e shëndetësisë. Po kemi një doktor, nuk është se kemi. Po shumë mirë, pra, shumë mirë. Le ta bëjmë këtë lloj logjike, po se bën dot një dikush që punon në një spital rajonal. Po them spital. Do diskutoj. Po kemi, po kemi klinikat, kemi universitet, kemi universiteti katedra, i herë, po kemi edhe katedra. Nuk është përfshirë në herë kurrë në këtë drejtim. Sepse duhet të përfshihet, prandaj them unë se ta përfshin, po duhet të shkojë një kërkesë në tretë. Muam ka për përshtypje një gjë dhe duhet të pyes sepse kam drejt për drejt. Nuk të pyesja dot në televizionin ku ishe, ku përmendën një gjë shumë interesante që krijoi debat në panelin që ishit. Thej që dikush i futi një mjeku, një 2000 lekë në xhepin e përparses, po. Dhe Ministria e Shëndetësisë u dynd që të penalizonte e tjera e tjera. Si kemi këtë fenomene në spitalet tona, në përgjithësinë në shëndetësi? Cilim nga fenomene? Fenomenin të rushfetit. Rushfetit. Rushfetit, është shumë përhapur. Është i përhapur, pa tjetër, do gënjem në dhe. Kështë e arsyja që i thoni pëse nuk i këtë një këtë specialist? Jo, nuk e di, duhet të apëjnë, ajde të apjusim. Unë personalisht nuk punoj sistem shëndetësor shtetëror. Dhe pse? Sepse unë që duhet punoj vetëm për atë pagën aty me radhë, duhet punoj drejtë drejtë, unë atë pagë nuk punoj dot. Pra nuk arrij dot ose do filloj do bëhem pis, sepse janë ca probleme këto. Ose do bëj dhe një punë dytë. Dhe do ja hiq atë kohë familjes. Për këtë punë dytë po kemi probleme të mëdha. Ka një trinom. Ka një trinom. Për punë dytë ti je edhe rektor, ti je dekan, ti je shef katedre dhe pastaj të punosh edhe në tre spitale private, është çik problemi më problem ekstrem. Jo i madh, ekstrem i madh. Do të thotë që asnjë praturë se bën siç duhet. Ka një trinom Europa Lindore, për t'ju kthy kësaj përgjigje. Pak në Europën Lindore ju a them sepse ka qenë i pranishëm në mbrojtjen e një doktorature në Maastricht pikërisht mbi këtë pikë. Dhe thonë të trinomi kush është? Patjetër qeveria, shteti, mjeku, qoftë si bord, qoftë si individ, dhe pacienti, popullata. Ky trinomi si funksionon? Mund të funksionojë mirë, që do të thotë ky ka krijuar një skemë të tillë rimbursimi dhe sigurimi të jetës që e paguon siç duhet këtë, dhe ky jep siç duhet shërbimin këtij, dhe ky paguon para këtu, se mban gjallë fund fare nga popullata. E nisën me këto para. Autonomi shëndetësore apo jo, se është një element. Kurse ka dhe një model që është më këne nga lindja, nuk po them që është vetëm joni, është bloku lindor, dhe sa më lindja vjen, aq më shumë e ndjen këtë, dhe sa më perëndim shkon aq më pak e ndjen, që shteti bën sikur të paguan, sepse mbyll një sy dhe toleron disa gjëra,
Dhe ti si mjek pranon që të futesh pag më të ulët, sepse do gjenerosh dhe ca tjera, në shkollën administratës publike ndjova një fjalë, ma thanë, se nuk jap mësimat, ma thanë, që thanë, hamon se rok, po edhe i rok tjetër del, është të mërshme që nivel student është ky. Dhe e pranon një rok më të ulët, sepse thot, ha, se do dali diçka, mos rjet pikon ka i shpreje popullë, dhe, dhe pacienti, populata, e din që ky spaguhet, e din që edhe mbyllë sy, jo, ne du t'japim fund kësajt kulture këtu. Nuk prishet për njerë këtë rinom. Pra, pas si, t'i se bjen sistemi. Si të bëjmë që vjepim fund, se kemi 34 i si japim do të fund. Duhet, duhet. 40 vjetë që ndodhë kjo gjë, nuk është kam do të tani. Dëshirë, ta themi të troqë, nuk ka pasur njerë i dëshirë gjithë të vite. Qa formule ka që t'i apër, se unë për shumë dhe jam i pesmatuar, kur mendoj që 120 miliard të mija, të taksave të mija dhe të njëzve të mija, shkojnë tek infermieri, tek doktori, tek spitali, ku unë, në momenti që shkoj, më thonë, zotri, jep në një gjë këtu se për ndryshe nuk e dhe lëtë e, e kam nga përvoja ime. Është të mërshme? Më thonë, jemi dhe akord që është të mërshme? Pa si tjetër. Si zhjith. Nga krau tjetër, neve si shqiptarë, si por ne shqiptarë, në thonë, mund të lodhi dhe mu, ndoshta jo aty shumë të themi të vërtetën, ndoshta në i sektor tjetër. Në themi drejtë fundit. A besojnë që po të filloj të denoncoj unë, do filloj do zgjidhet kjo gjë apo mendoj unë që unë do haj një gjë negative direkt sot sepse shërbimi s'do e marr dhe do sulmoj dhe s'do mbroj njerëj dhe kjo punë duan një 20.000 si puna ime për ta ndrruar 1 2 3 po pse se diku do nisi kjo. Po patjetër. Pra si ndodh? Kjo nuk ndodh dot për një herë. Kjo do një kjo është një rrot, kjo është një cirkul vicios shumë i keq, i cili do filluar do anuar grat grat. Mbetim si interes për e fashme, jo individi po sistemi. Shtohet investimi dhe shtohet logaridhën edhe logarin kërkesa. Pra, në qofë se unë t'investoj më shumë këty, edhe logarin do t'a kërkoj pak më shumë, dhe kontrolën do e kesh pak më të madhë, dhe ti do jesh vetë interesuar. Unë e shofë këto, se shofë tjetët mje kur punojnë në shtetë, dhe tjetët mje kur punojnë privat, apo në organizatë ndërkomtarë. Këtu, po këta, kanë totalisht sjellje etike tjetër. Nga ky drejtimi i parave, jo nga drejtimi i... E qartë, kuptoj. Pse? Sepse i dalin ato që merr aty. Këtu nuk i del. Dhe këtu është mësu dhe s'ka kontrol, se dhe s'ka kontrol këtu. Dhe kjo është e vërtet. Pra, ka shumë çështje këtu, të cilat ndjes, nuk besoj se na del kjo koha televizive, po për shkak se pash këtë lloj sistemi, unë prej 13-s nuk bëj më pjesë e sistemit shëndetësor, shtetëror, sepse nuk mund ta bësh tek pull, duhet një grup, duhet filloj një vullnet më i madh, po dhe s'mund ta pranoj veten time të isha pjesë e kësaj gjëje. Sepse do ndodhte kjo. Kur neve specializantët, 60% specializantëve, i kemi pa pagesë 4 vjet, nuk paguan more. 4 vjet punoj mjek nuk paguan. Si mban frymën gjallë? Si ha buk? Në atë 2000 lekshin ja mësojmë që 24 vjeç filloj ta marrë. Sa atëherë hyn specializime. Qartë. Deri 28, pra, dhe kur është 24 vjeç dhe merr 2000 lekë për të hëngur buk, për të paguar shtëpinë, për të ekzistuar, për të jetuar. Çfarë do bëje kur shkoj 40? Po ne të tjerëve që s'na jep asnjë kështu, si bëhet për ne? Që ne vetëm presim datën e rrogës. Si bëhet se të jemi të tërë në një Po e keni si bëhet? E kemi të paktën një rrogë, ata s'kan rrogë 4 vjet. Po jo më të këta që kanë rrogë, po të mik, se s'do të flasë, po të fisja me emra dhe të shë ndonjë që zutitshme. Po ne që nuk kemi asnjë mundësi që ta kemi këtë 2000 lekë në xhep. Se nuk e kemi dot. Le të marrim një klysh qeni të vogël. Dhe ta mësojmë keq që të vogël. Kur rritet dhe bëhet i madhaj, çfarë qeni do bëhet? Do të sulmoj. Po nuk e vëmë dyshim. Nëse trajton mirë, do rritet dhe do bëhet diçka më e mirë. Po do t'i bëjmë të gjithë klyshet të zhvilluar apo do atëherë do ta fillojmë zgjidhjen fillon nga të rinjtë. Dhe të rinjtë duhet fillojmë mos t'i rrafim siç bëm me atë ligjin përpara, po duhet fillojmë të mbështet që ata të ndjehen të mbështetur nga ne, prindrit e tyre apo se kemi mbyllur ligjin, e kemi në proces, ha? Nuk kemi. Po jo, dakord. Po ja kemi vënë pra një ligj atyre. Po i rrifnim. Atëherë ne po t'i trajtojmë mirë fëmijët tan, ata në mbrapsht duhet të trajtojmë mirë, se kjo është krejtësisht normale, po nëse ne fillojmë i rrafim qytetin, po çfarë presim mbrapsht ne prej tyre? Më takon kanë ka kaluar të gjyshëve dhe më takon të jem pesimist në këtë rast. Zoti Ali Mehmeti, zoti Sidaros, ju falenderoj shumë për studio. Kishim pak kohë në dispozicion për diskutuar për këto shumë tema në të shëndetësisë, ndërsa në pjesën e tretë më njëherë pas reklamave do diskutojmë për një element tjetër të buxhetit të qytetarëve, atë të cili shpenzohet nga bashkitë dhe pushtetit vendor.